Java që lëm pas për siguri ka qenë e qetë, me gjithat edhe në këtë javë pati aksidente trafiku e nuk munguan as gjobat. 20 aksidente për një javë, prej tyre edhe aksidente me të lënduar. Teksa janë shqiptuar nbi 1000 gjoba, kryesisht për te kalim shpejtësie e mos për shtatje të regulave të trafikut. Siguria në komunikacionin rrugor, paraqitet të jetë e qetë. Javën që lëm pas në policinë rajonale të Ferizajt janë raportuar gjithsej 20 aksidente, prej tyre kanë qenë 9 aksidente me lëndime, janë lënduar 12 persona, ndërsa kanë ndodhur edhe 19 aksidente me dëme materiale. Nuk kanë munguar as aktivitetet e policisë komunikacionit rrugor në teren në identifikimin e kundërvojtjeve të ndryshme në komunikacion. Javën që lan pas janë shqiptuar 1243 gjoba, ndërsa janë hequr edhe 24 patent shofer për drejtusit që kanë shkaktuar kundërvojtje në komunikacion. Për dallim nga java paraprake, situata e sigurisë në komunikacionin rrugor, javën që lan pas ka qenë më e mirë. Disa nga kundërvojtjet e shkaktuara në komunikacion javën që lan pas janë prinë për kundërvojtja të kalimi shpejtësisë që janë 437 gjoba, pastaj mos përdorimi i rripit sigurisë që janë 124 gjoba, skademia fotit të regjistrimit që janë 107 gjoba, këto gjoba janë identifikuar për mes automjetit inteligent smart, që lëviz në komunikacion dhe i detektën gjitha kundërvojtje në komunikacion. Përdorimi i telefonit gjatë ngos jesë 64 gjoba, drejtimi automjetit pa patë shofer që janë 34 gjoba, gjamat e erët janë 21 gjoba, kyqja e pa regullt në rrugët kryesor janë 2 gjoba, te kalimi në vit të plot janë 20 gjoba dhe drejtimi i automjetit në ndikimin e alkoolit që ka qenë 1 gjobë dhe të tjera 413 gjoba. Në përgjithësi, pra në total janë 1243 gjoba. Policia ka shtuar edhe ekipet në për teren e ka shpeshtuar edhe fushatat e ndryshme vedisuese për respektimin e rregullave të komunikacionit. Teksa së fundmi janë shpërndar edhe disa fletushka për fëmijët e klasëve të para, të dyta e treta. Policia rajonale Ferizajt po bën përpjekje të vazhdueshme që të kemi sa më pak aksidente me angazhime të shumta me pika kontrolli, me patrullime me vetur, kras policëve me uniform. Policia rajonale Ferizajt ka angazhuar edhe polic me rroba civile dhe automjete civile në identifikimin e kundërvojtjeve të ndryshëm në komunikacion. Kjo varet edhe për shkak çarkullimit të madh të automjeteve në rrugë. Javën që lan pas e kemi pas edhe për vjetorin e pavarësisë së Republikës Kosovës, kemi pas çarkullim më të madh të automjeteve, krahas kësaj ka pas edhe aksidente më shumë. Mirë po, policia sa herë i ka marrë masat e nevojshme në komunikacion. Vlen të theksohet, ditë më parë policia ka shpërndar disa flet palosje në shkollat e mesme të ulta të Ferizajt, kryesisht klasave 1, 2 dhe 3, shkollat që janë për skaj rrugës magjistrale dhe që janë të rrezikuar fëmijë që shkojnë në shkollë. Janë disa mesazhe përmes disa figurave të animacionit ku janë mesazhe për fëmijët në rrugë, fëmijë trafiku na shërben por fshi dhe rreziqe.